nuk kemi kërkuar prishjen e kishës për një zgjidhje për të dyja palët. Pronarët e trualit të kishës katolike në Elbasan, trashëguesit e Qemal Kara Osmanit, dolën për të sqaruar pozicionin e tyre lidhur me debatin e fundit rreth autorësisë së pronës. Nuk është në traditën e familjes tonë që të prisim objektet e kultit, përkundrazi, familja gjyshit tonë Qemal Kara Osmani nër breza ka kontribuar me të gjitha format dhe mënyrat për të ndërtuar objekte kulti. Ne, duke qenë qytetarë, me besimin dhe shpresën tek e drejta, për rreth 20 vjet i kemi kërkuar kishës që të bisedonte me ne, pronarët legjitim dhe të bënte kontratën me ne dhe jo me këshillin e rrethit të Elbasanit, pasi ai në asnjë vend nuk ishte pronari kësaj prane. Por kisha asnjëherë nuk denjoi të pranonte një gjë të tillë. Për Sefën kjo çështje po politizohet qëllimisht, pasi vendimi i formës së prerë të gjykatës së apelit ka ndodhur që në datën 12 qershor 2012. Këto veprime nuk janë të moralshme dhe as pak të ndershme dhe duan që të manipulojnë opinionin publik, sikur kishës i është bërë një padrejtësi nga familja e presidentit të Republikës. Ne na është bërë padrejtësia në këta 20 vjet duke na mohuar të drejtat e pronës. Jo vetëm këtu, po dhe pronat tjera që akoma dita sot nuk i kemi marrë dhe i pretendojmë. Pronarët shprehen se këto janë veprime të pamoralshme që kërkojnë të manipulojnë opinionin publik, sikur kishës i është bërë padrejtësi nga presidenti i Republikës. E kemi përnder, jemi trashëgimtar të Qemal Kara Osmanit, Elbasanit, firmtarit pamarsis, por dhe e kemi, si që kemi dhe përnder, që fati, deshi, që një stërmese jona, Odeta Nishani, stërmese Qemal Kara Osmanit, është zonja parë e vendit në Shqipëri. Ne kërkojmë që problemit mos politizohet, të mos manipulohet opinioni publik dhe kisha të marri kontakt me ne pronarët legjitim dhe të bijem dakord për ecurinë e këtij problem. Trashëgimtari tjetër Bulen Tela thotë se komisioni i kthimit të pronave ja ka njohur këtë pronë që në vitin 1994 i është kërkuar nuncit Ivan Dias të negocionte, por ai nuk ka hyrë në negociata. Dhe kërkojmë vetëm këtë, që të bjerë marrëveshje me ne për blerën e tokës, sa do që të marri, ne jemi dakord ta marri gjithë, marri me çmim dyshemet të shtetit. Pasi gjatë tjetër nuk kërkojmë më shumë. Trashëgimtarët e Kara Osmanëve kërkojnë një zgjidhje që nuk ka qëllim prishjen e kishës, pavarësisht vendimit të gjykatave, dhe të mos manipulohet opinioni publik.